Kreu i Bashkimit Demokratik për Integrim, Ali Ahmeti, në forumin e prespës për dialog që po mbahet në Struk, sa se VMRO DPMN po taktizon me situatën e krijuar për miratimin e ndryshimeve kushtetuese. Ahmeti thot se VMRO DPMN-ja duhet të jetë më e qartë dhe të mos bëj politika me standarde të dyfishta. VMRO DPMN duhet të jetë shumë më e qartë, mos të bëj politik me standarde të dyfishta. Ditën jam për sundimin e ligjit dhe për antarësim të vendit në Bashkimin Evropian, jam për zgjidhje të problemeve me të cilat ballafaqohemi, kur Senatën koketon dhe ndërton politika që nuk e favorizojnë zgjidhjen e problemeve, tha Ahmeti. Ai u shpreh se ka qarqje të cilat nuk ja duan të mirën Maqedonisë së Veriut dhe e njëjta mos gjej rehati. Ne jemi dëshmitarë që këtu përplasen edhe shumë shpata. Nga lindja dhe çdo ndikim përveç diellit, asnjë ndikim tjetër nuk është i favorshëm për ne. Dhe jo rastësisht, çarqe të larta janë të interesuar që Maqedonia të mos gjejë rahati, stabilitet, të krijohet pasiguri, se sigurisht që çdo zhvillim i mrapsht në Republikën e Maqedonisë së Veriut mund të ketë ndikime edhe në vendet përreth me të cilat ne kufizohemi. Kreu i BDI-s Ali Ahmeti në forumin e prespës për dialog në Struk komentoi dhe situatën aktuale mes Kosovës dhe Serbisë. Ahmeti thotë se Franca dhe Gjermania duhet të japin kontribut në zgjidhjen e problemit, pasi siç tha ai, Europa nuk mund të jetë e qetë pas zgjidhjen e këtij problemi. Unë jo një herë kam thënë, me hasmëri shekullore nuk jetohet, prandaj ky problem duhet të zgjidhur. Jam i vetëdijshëm që për të zgjidhur probleme kaq të vështira duhet vullneti dyanshëm, por mendoj që edhe inkurajimi dhe përkrahja është vendimtare, përkundër vullnetit që mund të shprehet nga palët, por ama edhe Europa nuk mund të jetë e qetë pa zgjidhjen e problemit Kosovë-Serbi, tha Ahmeti.